mbështetjen Allahun në bën ty krenar. Nuk frikëcohesh ti me asnjë kërcënim, me asnjë pengesë, me asnjë problem. E mbështetesh Allahun do xhelal. Thot Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimullahu taala e lezova sot, është dëshmuar thot ai që lexon me vëmendje historinë e njerëzimit. E kupton se kushdo që i ka bo kurthe vllaut të vet, kushdo që i ka bo kurthe dikujt për njerëzve, zakonisht në atë kurth ai vet ka ra, edhe këti që i është bo kurtha i ka ndodh gjëra shumë të mira që as i ka paramendu e as i ka mendu e për jetën e vet. Edhe kështu ka me vazhdu. Normalisht se neve shpeshere situatet të lojdoshme në dridhët zemra dhe mendja dhe e humbim baraspeshen, e humbim rrugën në borë, edhe vesë të tim shtetimi Allahut, fillemi atëre me ndryshu metodën, me ndryshu qëlimin, edhe me i përzi kablat, edhe normalisht pastaj edhe largohet rahmeti dhe mshira Allahut dhe gjelat.